Rreth 20.000 shqiptarë sa jetojnë e punojnë në Kroaci dallohen nga ata që jetojnë në vendet e tjera të botës për nga organizimi. Derisa në vendet evropiane ata janë të ndarë në baza rajonale dhe partijake, shqiptarët në Kroaci janë të organizuar në një subjekt të vetëm, Unionin e Bashkive Shqiptare, që synon të bëhet një lobi fuqishëm mbar shqiptar. Kryetari i këtij unioni, zoti Ton Marku, që njihet ndër veprimtarët më të shquar në mobilizimin e shqiptarëve nga Kroacia në periudhën e luftës në Kosovë, i veçanë disa nga arritjet më të rëndësishme të shqiptarëve në këtë vend. Kur shqiptarët nuk janë më shqiptarë si zetar, nuk prezentohen vetëm me zejen e arit që është i përpunu, nuk prezentohen si fotograf që janë të njohur shqiptarët, nuk prezentohen vetëm si bukpjek shqiptar, por për fat mirë ne sot mund të themi që kina mbi 15 mjek që punojnë në spitalet e ndryshme të Kroacisë, kina ekonomista, jurista, e pashtu në dy qytete, në Osijek dhe në Pull, kina edhe përvasus tonë në pushtetin e prefekturës dhe në pushtetin e lokal në komunë. Pra, shqiptarët në Osijek dhe Pull tani më kanë edhe përfasuset e tyre në kuvendet e këtyre qyteteve. Në histori këti regionit, për në herë zgjillet një shqiptar, këtë më thonë, në këtë palat, si peshini, zgjillet të më thonë si shqiptar, të më thonë, nuk one pa mujtëm, po kone të kalume si shqiptarët gjinët këtu në këtë palat. Hera parë që ju jeni deputet? Hera parë, po. Shumë mirë kalojnë, kojnë, respektojnë poplin shqiptar këtu. Edhe shqiptarët nga Maqedonia janë të përfshirë në aktivitetet e bashkive shqiptare të Kroacisë. Po ne shqiptarët tash këtu janë shqiptarë, janë edhe të shqiptarët e Maqedonisë, edhe shqiptarët e Kosovës. Njëmi kënaqëm me bashkin, me unionin në Kroaci. Unioni i Bashkive Shqiptare në Kroaci zhvillon bashkëpunim të ngushtë me institucionet e Kroacisë dhe ato të Shqipërisë, Kosovës, Maqedonisë dhe të vistës të tjera shqiptare në interes të realizimit të interesave kombëtare. Na zhvillojmë aktivitete në drejtim në të cilën dëshirojmë që të ruajmë identitetin kombëtar të shqiptarëve këtu në Republikën e Kroacisë. Në këtë aspekt organizojmë manifestime nga historia jonë. Shqiptarët në Kroaci mendojnë se me ligjin zgjedhor duhet të aplikohet një model i ri i përfaqësimit të shqiptarëve në parlamentin e Kroacisë. Në këtë mënyrë krijohen kushte dhe hapësirë më të mëdha për veprim dhe realizim të interesave të tyre.